5 antar të familjes Gjikule në fshatin Sopot të njësisë administrative Zërqan të bashkisë Bulqis po jetojnë në kushte mjaft të vështira me një ndihmë prej 100.000 lekësh të vjetra. Malvina Gjikule, e cila kujdeset për 4 fëmijët, pasi bashkëshorti i saj ka ndërruar jetën nga një sëmundje rëndë, po jeton në kushte as pak normale. Kubanese e kësaj familje nuk plotëson as kushtin më minimal të saj. Në këto ditë të ftohta, Malvina bashkë me fëmijët e saj po përballen me ujin që bie brenda shtëpisë si pasojë rreshjeve të cilat kanë dëmtuar edhe shtëpinë. Kudo në këtë shtëpi mbizotëron shembja e tavaneve dhe lagështira. Me paratë që marrin nuk sigurojnë dot as ilaçet. Dimri që tashmë ka ardhur në Bulqiz e bën jetesën e kësaj familje edhe më të vështirë. Ndodhur në një situatë të tillë, kryefamiliarja Malvina Gjikula kërkon ndihmë për ndërtimin e një shtëpie, pasi vetë është e pamundur t'i përballojë. E vetëm mënyrë për të ushqyer fëmijët, thot ajo, është buka that. Që ndërtojmë bukë that, për kalamaj. Që bukë that, kalamaj. Këmë bëjë një pilaf rizë. Që tu? Më dhe në kalamaj, se s'ka që të zhama. Me hanë. Po, më së murën fëmijët dhe nuk ka mundësi asë për t'i dërguar në spital, thot ajo. Që të bëjë në tenë, si ndu grejë, të më të lejë, stofti. Kam zbath, nujt, ta jenë për spital. Fëmijët e mi, për t'i qënë spital, se jenë nujt ma, që si janë, ku do rrenë kella majtë e majtë qështu. Jenë do fletë në për jashtë, ku mbu një mësha anë, jenë do fletë për jashtë. Jenë kretë ftof me kohë dhe me kretë gjanët, se janë shumë keqë. Unë nuk kam në vej, unë do vej shpi, nuk do asin gja tjetër. Fëmijët e Malvinës, tashmë patëjati, kërkojnë ndihmë institucioneve për ndërtimin e një shtëpie. Jemi jetim, shprehen ato. Shumë frikë kemi, shumë frikë për kalamaj se miza kalamaj të mëre. Unë e taj, unë dhe më një mshanë, dhe veqit unë, para borit, në vdesin kalamaj të për mu. U jam dërtu në bashkit, bën një gjdejën taj, kalamaj të janë nujt. Në qenë 20.000 lekë, unë së më bëjë shpi. Me ka dhja tema që, jam të majtë, në të majtë me bukë, që? A rrenë këllë me të me që ishtu? A që ndu bon ata është ishtu? Për vdek ka këllë me të me. Për vdek këllë me të me kanë qku kebab e vetë. Që ishtu? Se jenë total me neje. Jenë total shumë me neje. Nuk ka punë me talë. Këtë vinë vota, atë hetë vinë tuk e kërët. Ku të shkjo ma para? Ku di që që ta këllë me të udrija? A se në që në të drizën këllë me të me që ishtu? Në kënë gjina? A të trajnë grove të gjithë këllë me të me drejtën këtu? Të thënë e mërë vaj mëmë, pa e ka thënë, në mëti pa e ka më shpajnë, i këmë të këllë me se mjonë, mjonë. Nuk kanë, a nuk kanë gjinovë më të talë me mu, me këllë me gjatë e ma. Nuk e di këtë punë, pa e këllë me si drejtën. Ma gjinovë nuk ka, që si drejtën këllë me. Kraj për, s'ka mas një si të më një mëjnë, bëjnë se dhobë. I në dhëmër të mapin. Vështë i fusë si qënë grëfët. Ju lutë më në imoni. Përse? Sepse jemi pa shpi. A unë dua një shpi, se së në rektu, se jashtë si është edhe bërdhja të jashtë shëmpër. Tani që po afronë të dimi, ne jemi shumë të vështirë. Përse? Sepse kemi ftohtë. Ne jemi jetajme, nuk kemi kushte.